Sergej Lavrov i qaj letër Ivica Dačićit. Duke e uruar për vitin e ri, Ministri Punëve të Jashtme të Rusisë e siguroi homologun nga Serbia se Moska do t'i qëndroj aleate e fort Beogradit. Lavrov shkruan se janë gati të mbajnë dinamikën e bashkëpunimit ruso-serb në politikën e jashtme dhe ofron atë që e quan mbështetje vllazërore në mbrojtjen e interesave të Serbisë në pajtim me normat e të drejtës ndërkombëtare. Kjo lidhet pikë së pari me fushatën e Serbisë kundër shtetësisë së Republikës së Kosovës, që si vjet sipas Dačićit do të jetë më e ashpër se kur më parë. Oqekojmë dhe u tim... Presim që në javët e para të këtij viti do ta kemi edhe shtetin e 10 që e ka bërë të rreqin e njohjes. Ndryshe, kjo 10 kur të kompletohet është e papublikuar, pasi që 18 njohje tjera i kemi bërë publike. Kjo nuk do ta zgjedh problemin, por e krijon një siguri politike për ne dhe tregon se ne zvaremi nga fuqitë më dha. Për këto pretendimet më të reja që vijnë nga njeriu i dytë i qeverisë së Beogradit, nga institucionet kosovare ende s'ka një reagim zyrtar. Por gjatë raportimit që e kishte paraqitur ditësh pranë Komisionit Kuvendor për Punë të Jashtme, krye diplomatia Donika Gërvalla-Shvarc tha se Serbia dështoi krejt për sigurimin e çnjohjeve. Kjo edhe përkundër faktin që sipas saj Serbia dha nga armatimi rus deri te ndihmat humanitare për vendet që mendohej që do të tërhiqnin njohjen e shtetit që më 17 shkurt mbush 15 vjet.